Poi un cin sistemi, poi i coa si treni. Po non si gioia dhe të rën gjep si keni. Paguni kredia për plastika të shpia. Seriozisht jeni kesh kuptu jo e teknologjia. Ismut pi diabeti, i ron du shërbeti. 12 mu njërë si shpërlar me 15 ndeti. Ndron bateria të vektoraliteti. Vazhdon rënën e njajt mi alqu vetit. Tu i thonë që shumë po jadin jetës lezetin. Në realitet që është dhe ti dhejti. Me sabat full kravatat ka faj ketë mileti. Des kishe pas bori ja kishe qinonën për shtetit. Po mungesa të një je kallë dhe mbrana mveti. Knacin e kina ljerët je plak para vaktit. Po qashtu u dasht mi aplucu dëshirat plakit. E ki regullu jetën, po si e rahat me vetën. Veq në krysje mirë se kështu në regullet kishnetën. Nashta s'pres ty se pres ato. Jeta më ka shti veç vletu në migra. S'ngoj ty se ngoj ato. Se me ngu kur gjo heq kur nuk isha bo. Kuro një mire ti të më shok. Besë që du është me vetën e sabët mi lo. S'pres ty se pres ato. S'ngoj ty se ngoj ato.